Prandaj vladhe motor të begatoft i madhi Zot se nuk e dëgjon në vend tjetër. Vend tjetër, gjëra tjera, emisionet ndryshme, portalet ndryshme, ngjarjet ndryshme, vetëm të bëjnë shtyrësh ditën derisa të desë. Pa kuptim, pa qëllim, pa seriozitet, pa dituri, pa edukat, pa vizion, pa ndryqim, pa të vërtetën, pa Kur'anin, pa pejgamberin, pa traditën profetike, pa Ademin, pa Nuhun a.s., pa Ibrahimin, pa Musan, pa Isan, pa Harunin, pa Jajan, pa Muhammed, Mustafa, kalot ditët, bën hije për të vdekur. Pa kuptim, pa veprat mira, pa të vërtetën hyjnore, atëherë po presim ditën kur do japim shpirt. E çfarë bëre për ditët që jetove? Asgjë. Atëherë çfarë vlere ka që je akoma gjallë edhe do vdesësh kur s'bën asgjë në botë? Apo jetu, ta marrësh fëmin 8 vjeç, ta vrasësh e ta groposësh? Si shikojmë shmendurira që po ndodhin. Për çfarë po jeton? Vrasësh ndaj fëmijë? Apo të shërosh në i fëmijë, apo të dhurosh në i shpinë i fëmijë. Për që po jeton? A je i këthjelet, apo je dehu? Mirë thëjnë ulemat e islamit. Kanë thonë, dehja më e rëndë nuk është dehja alkoholit. Dehja më e rëndë është dehja e kësaj bote, e pasioneve, veseve, efsheve të shia, që të bojnë që kjo dehje del vetëm kur vdes. Se dehja alkoholit ka disa orë dhe njëri u këthjelohet. Kurse dehja e pasioneve dhe veseve të pa kuptim të kësaj bote, pa edukata, pa dituria, pa kuptimi kësaj bote, ndahet vetëm qasin që i kevdek. Në kohën që jep shmirë, shkon nge i madhi Zot, s'ka më këthim, pendohu sa të dush, s'ka më vlerë. Pejgamberi ka thonë, pendimi me i keq është pendimi kur vdes. A je vret fëmin 8 vjeç pas i lloj interesi, ma gjirot i thush e ti, ke miliona euro. Këto vraset me pagesë që bohen majtës e djatës, bohen për 20.000, 30.000, 50.000, apo ndoshta 100.000 erë. Keni pa që vritet me pagesë, s'ka bova ki, është të mërshme, që ti nuk e një farë, a i tjep legun t'i shkovret. La haula, wa la kuvvete illa billah, ka thonë pejgamberi Muhammed a.s., a i që vret një të pavajshëm, do t'a marrë ditën e gjykimit, bashkë atë do shkojt gjykohet. Dhe ai i cili është vrarë pa drejtësisht i rrjedh gjaku, dhe kur shkojnë përpara Zotit, ky që është vrarë pa drejtësisht thot, i madhi Zot pyete, pse ma derdhi gjakun në një pafaqje të mbrapa. Ai i shpjegim ti pastaj. Dhe vrit ti me pagesë pastaj, dhe vritet i fëmin 8 vjeç, se do të paguash pa fund nga i madhi Zot.